svět je ten z Kanada City. Tash jemi se duke, tash jemi. Okej, okay, në rregull. Përshëndetje, mirë se gjetëm teleshikues, dëgjues të nderuar. Mirë se erdhët të njëherë në qendër, në qendrën që rolli ka filluar prej orës 9, ne vazhdojmë tani deri në orën 11 bashkarisht. Orë, me gjithatë, pajtini. Do të klasim sot, ju njëftonë më heret, qka ju mungën nga e kaluara, apo fëmijeria. E deri sa, ne do të fillojmë me telefonata edhe vastaj, po ashtu dhe me mesajë që i dërgoni. Ju dërgojmë që, për shambull, sa rasi ishim rëmë e rëllë? 49. 53, mëse? 29. 29 me 53, a, po në gjeshmëri, apo më dinë? Jo, adim se 29. Po më ndonë, thash, 53. Po, ka pas era e parë që pja helojmë kinis me diqka. Jo, me gjithat edhe në kinja në 28, 29 raste. Do të thonë se kinja dhe ke, jo, na së debatën veç një rast. Jo, ashtu, po, dinim shef, ata fort mirë. Me një rast nuk qelë pranë vera. Edhe i kanë zonë pak, o kine dashu. Edhe i kanë zonë pak bota nga bim. Edhe ta shratin të jo mërë që varë në sinat kush në smuta, na i këta kalu. Jo, kure këna kalu na këtë. Ajo falë, kërë ushtyshin Trumpi faktikisht me organizatën botërore të shëndesis, nuk ushtyshin, po Trumpi akuzajke që pak i kënim shefë rasën dështa dhe nuk pa kalëzëni që Kina i ka fajet. Halo, mbet kjo pezl, kush i pak i fajet. Tash nuk podim, a i kam shefë rastet, apo kanë shtu rastet? Kina. Po, gjitha, po dhe një veç Kina, po edhe vendet tjera. U bo një barmiksi. Për kësin, krejt botën, flasim. Është a i kipa një qërim që dulë nga prej Brazili që ka ardhë? Një video? Jos, pa di cilin. Futen me dhunë në një spital edhe ku thua që ka shumë infektur. Ka shumë të shtërirë, po. Kur hynë mranda një region. Po, qështu ka pas, do të të dhe... Edhe në Italija. Kur ka qenë Italija si vatër dhe ishen që spitali thatë në tonë këtonë, nuk e di pse duhet njerëzit mi fryj shifrat, po me gjithat mundet mi fryj shifrat edhe mitut njerëzit pak. Tena nuk është kështu të ndëruar, tena është mirë, për shamull, tena është njoni bot operacion pejzore qore, 4 vetë rinë e këshyrin, apo shnoshën, tena bot atmosferë në për spitalin. Edhe të ke fundit, na nuk i frym shifrat, na i frym kozit. E na djek me vakt, në s'kina nevoj mi fry shifrat. është një darësëm një dani, a i baba i nusës, më ndohë këtë ish bas infektu 76 veta. Puna e dasmëve, nëse po flasim, kur është ajo protesta këngëtarëve? Sa da nisër? Sot, nëse zgavoj ka posë. Nuk e di, afrimin. Se kam po dy qështë ta këngëtarë, të ndështë s'pi përcjellin në shumë, nuk po e dim. Në ta kam publikua ta... Kur zhjo Ljabina Tahir, vishko, jo përcjellin. Jo, për Ljabina Tahir, të nuk shqyrë të afrim u qiqi, se afrim ju kona i që ka thonë kom organizu. A po? Afrim u qiqi. Lavinotin. Nërsa ke edhe një lajmë djetër interesant dhe rol me një 70 vjeqar në Amerikë. Po. Pe e deni që spitalin Amerikë në qovë se s'ki sigurim, janë shumë shtrajt. Mi dhe taj, a i kish pas sigurim. Po, ja kam bulu vështë një pjesë dvoglë sigurimi. Pjesën djetër duhet me pagu vetë. Prej COVID-19 kish qenë, gjenë një kish pas këtësu. Edhe sa që mo ju në lejmru edhe familjarët e ti. Ka thunë nështë avdes, po mande u këthy edhe masi që është rru, ka qenë gjendje kohë. Po, 1.1 milion, edhe ati që kështë të mblaki. I këmë rapi shmo në që. Jo, dhe ma mirë të këshu. Ma mirë të kësha të ekë. Paguar 1.1 milion, me gjithë se si bjenë, nështë apo 600.000 duhet mirami. Nëse kjo pak nështë marketing, s'po di kujnë atash, del që bëhet marketing për kompaninë e sigurimeve, apo për spitalin, apo thjesht për këtë 70 vjeqarin, apo? 70, va. I cili është shëruar plëtsisht nga COVID-19, tash, zakonisht në fundë, thojmë ne, mbetet të shifet. A dhe në kënë thonë, mbetet të shifet. Mandej, është një takim që ka ndodhë mduket mes, ose është të ndodhë, prej orës 9:30, ka që një parajmërum mes presidentit Taçi dhe kryeministrit Hoti, sigurisht
janë taku për vëmarë vërë, sepse nesër vjen Lajçaki, edhe ai vjen, do thot, në Kosovë për me prezentu edhe planin për qasjen dialog, kështu që sigurisht janë tu i bashkërendu. Qysh mu qas, apo? Qas janë, po, edhe tash, ose, thot, presidenti Abdullah, po ma len mu, apo i bjendi Lajçaki, kështu që... Miro asë një unë, i më mëndaj pip. Ja, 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 miro në dialog, edhe, këtëm djallin. Po dhe në dialog, po të edhe, po, për ndryshe... Tu shumë kujdesa. Man, edhe, për ndryshe, sa dë jëmë bot 12 vjetë nga hyrën fuqi e kushtetutës a Kosovës, e cila, që jo them drejten, e kanë lypë edhe, adim për këto organizimit kur bonë në kane, këto... Kur i shtrin të pijat e kush, kanë thona për na bini kushtetutët e Kosovës, se na e shkeli ma pak se ju. Se na e dim se që shkon të këshkon. E din që jo shkeli shumë her kushtetutët. Me apo pa faj, pan. Me apo pa qëllim nuk... Pan. Ka pas, për shumë njerë që kanë jep dorheqe, ose ju në largu kur e kanë shkeli, po ka pas të tilë që e kanë shkeli dhe kur gjo kur kujt ka thoni më falni, e shkeli a bahiri, së këm dasht me shkeli. A bon me gjithë lidhje për shembull njëri në gjykatë kushtetuese me intervencat e qysh? Hatë bërë hek ma që të nëmë ose hek ma që të... Ata duhet më kënë pa intervencat, dhe ata duhet i kanë do libra, do nëmë, do lidhje, po... Ata duhet që thashtë se jo që të shka vesh pyta, se këtu në Kosovë... Adin, doja, të na i zgjede më punë dhe qysh në halame... Më kënë vardenimi ta hek në halame... Se ke ajo, gjykatë për këtë nërvojtja, qka... Par një rëbre... Ti ja ki vosi e si puna lebrit. Ka shumë elema. Del, okej, okay, del Ariu, Arusha në përpyll me një flet, me një laps edhe të usil përshë faktikisht përshë mas pari ujku. Thot, Arush, atë këna bo inspektora, që apo bo? Thot, jo, thot, e kom listën, Arusha, serios, e kom listën e kafshë që kom i mytë. Për një me atë, thot, po shumë seriosisht, e jam listë, thot, po laje, e ullë pa kryt ujku, po shkon nesë e gjenë ujku në mytën. Njëjtë mbytje mas nesrit dhe elpra, a Arush, ja u bo, thot që jam me list, a kafshë që kom mbyt, a jam list, jen list, a po më jen kesh, nesë e gjen dhe elpë në mbyt, tretën dhe të lepre, të shëti, që është pak ma simpatik lepre, a Arush, ka e njështë shtu me këtë letë, a jam vaturat i rrymë, sa tu vetë, të tjo list, a kafshë që kom mbyt, ma zba i gare, ju s'po bëja i gare, a jam në list, thot po la lepre, ja. Arush, a po në mëshi, po mërë së problem, e mëshi. Kjo faktikisht të regon Barceleta e të regon që komunikimi është qëllë si suksesit. Apo kuptan, me fjallë zgjellën të gjitha. Kështu që interesant, me të shirën. Kur je në ekran shumë më ka doli kalzën Barceletet. A ti sa shpejt e kalzën shqit Barceletet në radio? Ja, unë që po më shpejt e shëzonin. Ok, po flasim për po flasim, faktikisht do të flasim, a kemi publiku temën e rëndë? Jo, nuk e kemi publiku. Mundim me publiku temën. Po, lërisht, edhe do të flasim për fëmijërinë, edhe të kaluarën. Çfarë e ju mungon pra nga e kaluara apo nga fëmijëria? Kjo është tema për të cilën jemi përcaktuar ditën e sotme e bënëm edhe një ndërlidhje shkurt e çdëgjuesve të radios një kërkim falje që ndoshta gonxhja nuk është dëgjuar sot fare në transmetim. Edhe njerëzit që kadok që unë bëni po improvisojmë edhe kemi në imagjinat një kolege nga Klan Kosova. Shpresojmë që mos ndodhë kjo, të rregullohet shumë shpejt kjo problem. 049 100 340 është numri ku ju mundeni me filluar atë.